feel the same. And we love what we hate. Adrela, cu doi Kim? Luga. Pe Logat? Yo, yo. Cu doi Kim? Nena. Nena? Ok. Përshëndetje, unë jam Igena dhe sot do të kemi një vlog të ri. Por një vlog të ri pak më ndryshe se të tjera, sepse sot do të ikim në Korçë. Do t'ja shpjegoj pak më vonë këtë ikurën tonë, kështu si punjerësh. Edhe, po, po nisëm tani, kemi ndaluar tek Rosma, më duhej një krem për Adrolën. Edhe këto gjëra që merr Adrola gjithmonë. Adrola, ku iku babi? Iku babi të kola, babi. Iku ti blej olës të kola? Babi, të kola, babi. Të kola, babi. Për ke do blej babi të kola? Babi, të kola. Ja, babi, të kola, babi. Wow. Qa është? Ta mam të kola është e ola. Sa për erdhëm në Korç, do me thëmë brënda në Korç, tani do ikim të këshati im edhe ti bëj mami surprise, nuk i kam të reguar asë një gjë që po vim, do me ndojnë do një gjë gjatë rukës. Si mund t'ja bëjmë surprizën, si mund t'i them që jemi të këshpia edhe... Mirë më njës nga shtëpia ime. Ne u veshëm më bën gati, sepse do dalim. Nuk e di ku do shkojmë, basë shkojmë në tarë, do skopojmë, basë di ku Korçë, nuk e di. Por që u veshëm edhe jemi gati për të dalë tani. Edhe një kishte dhenë për shi sot furtun, në asë shi, asë një gjë ka djel. Këtej në darë këndezim zjarin, ka filluar e ftohta, kur në fjerë jemi akoma me të shkurtrane. Touch, we break, make it seem like we feel the same. We love, we hate. Erdhëm në darë, po këtu pas ka ardhur jeshta kompleta. Ku ishte Kali? U ti kështë Kali e di? Duhet prisje qikse. A se të takuar e kam. O, Parusho! Sa për erdhëm në Korçë dhe donim të iknim në Drilon, në Pogradec, po sa po më zbritëm ne që nga Darda do më thëmë, por së filloj shiu. Tani do marim dhe qka për të grëne dhe do ikim në shpi, mba se shkojmë nesër në Drilon. Se kotë që zë shkojmë, zbese se do shikojmë. Unë kam qenë, po për endrin që nuk ka qenë. Por se në Darda kisha qenë deri në një vend, më lartë pas ta nuk isha në gjitu. Ishte bukur, si pamje. Edhe nuk është se kishte ndonjë gjë për të parë, thjesht një kishë e vjetër edhe shtëpi karakteristike të vjetra të këto. Thank you.
you from the distance. Mirë mëngjes, nga dita e fundit, do me thënë sot do ikim, po do dalim pak tani në korç, do shkoj pak te vari babit, se për ata që nuk më ndjekin që në fillim, nuk e kam babin, edhe kur vi në korç gjithmonë shkoj tek vari. Pastaj do dalim pak në korç, pastaj shkojmë pak te Claudio e kështu. Pastaj shkojmë pak edhe në Pogradec, në Drilon. Tani do vishem shpejt e shpejt, do mbem gati dhe të ikim se kemi marrë shumë mëngjes sot. Po kemi rrugë të gjatë për para, shumë të gjatë. Hey, you, can we talk? Hello, Dada. Adrola, është e mirë? Mirë. E mirë po mbledh të rinjtë. Kush është ai? Çakalli. Çakalli? Çakalli. So really you ain't gonna hit me back, yeah. Now it's all just you got me on blast, damn. Qa bëjmë kur kthehemi nga diku? Zbrazim çantën. Nuk është se kisha marrë shumë gjëra, po prap janë një qese. Jam bërë disa. Jo, ka vendosur pak krem këtu për Adrolën, po kjo është në plazh. E mora para se të plinim kremin, do me thëmë para se të niseshim. Pas të blemëm kremin, ngeli kjo këtu. Këtë është power bank. Ja mora në vlajt e kishte lënë te shtëpia në korç. Tani kur t'i ikim diku dhe të them që nuk filmova se s'kisha bateri, mos më besoni sepse kjo mban për 4-5 ditë. Kështu që po. Gjë tjetër s'm kam këtu. Çanta e Adrolës. Ja, një kukull që ja bleu mami Adrolës, por që Adrola ja theu bishtin. Mban gjë Adrola? S'mban gjë Adrola. Tu kam disa rroba të Adrolës normal, që do i vendos t'i ku. Këtu rroba të tjera të Adrolës, kjo është endri. Këto gjërat e mia për të lyër, edhe qarape të Adrolës, pampers set. Gjithashtu dhe bishti kukullës, sa po maha veshi. Thonë që kur ta veshi do bje shi. Tani do i vendos të në përvende, por më përpara do është ju flisja pak, si pëtja u përmanda në fillim të videos, këti i hjen tonë këshu të me njërshme për në korqë, por që tani dhe është me goj pak këshu qetë qetë. E kishim lënë që do iknim në Prizren, në Kosovë. Tani, Adrola po lotë në kukla të ndërë, dhe nuk e di pëse është i në atosë me kukla, me bebi. Qa ke, Adrola? Pri... Baby prishur, ajde ta reguloj mami. Edhe po thoja që kishim lënë që do iknim në Prizren. Tani pam kohën edhe jep të në gjithë vendin me shi. Nam ta reguloj mami. Edhe po thoja që e kishte dhe në gjithë vendin me shi. Që që baby kishte prishur. Shko verja babyt. Edhe e lam. Që nuk do iknim do me thoja. E lam për një ditë tjetër.
Erdi Endri nga puna edhe do ikim kosh, do ikim kosh, do ikim kosh, do ikim kosh, që kishte shkrepur. Tani, pse po e mendoja unë dy herë për t'i kur në kosh? E para, kisha merak sepse kisha folur një ditë më parë me mamin edhe më tha që nuk i kishte marrë akoma drut. Edhe në kosh pa drum, është e pa mundur në këtë kohë, sidomos në dark. Kjo ishte një arsye. Pastaj arsyeja tjetër ishte që Adrolën ka filluar që e ze makinat tek këto kthesat e mëdhaja, kështu që në qafan është e sigurt që e ze. Kur ikëm e kaloj në gjumë, kur u kthyem e zuri pak, kështu që kemi ndaluar shumë herë rrugës. 5-6 herë po njerë, se kollitej edhe i përzihej me pak fjalë. Kështu që këto ishin arsyet. Po, do ikim, hajde ikim. Unë nisëm edhe kemi arritur nga ora 9 pak, ndoshta. Po, sigurova më parë që mami t'i kishin ardhur drut, nja bëm edhe surprizë. Kështu që po, kjo ishte arsyeja përse ikëm, kaq për njerësh në kohë. Tani, kur do ikim në Prizren? Nuk e di, por që do ikim kjo. Është e sigurt. Donim të shkonim edhe në Maqedoni, po e kishim me kshu me më dyshje, sepse kishim hallë, mos na nxjerrin ndonjë problem me pasaportën e Endrit. Duhej taks, nuk e di, siguracion për makinën, diçka e tillë. Edhe e menduam që do të shkojmë njëherë tjetër. Edhe këto, shkuam në Dardh, në Driloni, u keni parë, shkuam të Fish City, të ndaloj pak të. Ushqimi nuk është e më pëlqeu, nuk është e kishte shumë shije. Me pa fjalë, ushqimi nga ato që janë ngrem ne, makaron, linguini me frutadeti, nga një shi 8-10 do i vja një 4. Kada. Po ty Adrola të pëlqyen makaronat? Shkoj, shikoj baby, në qa po ben baby? Eat baby? Okej, okay, shkoj jepi baby për të ngren. Edhe këto, kaq. Tani unë sot bëra banjë, kam me lavatricën, kisha nderi robat të kurika brenda, sepse si që kishte edhe më përshi, ne s'ishim këtu, kisha halë, ato ishin me kap, se ishin të mbështeturat e këmuri, do me thënë nuk është se lëvizni shumë kolaj, po thash kujt je, në i stu hindu në gjëna i mërë na jetë. I futa brenda sot në mëngjesin zora jashtë, tani bura lavatricën tjetër, të thajnë edhe këto, kam bledhur pak shpinë, edhe po, tani më duhet që të dalë në fakt, të shkoj tek dyqanin me një pik 5-6, sa është, një pik 3 euro, të ble disa qese me vakum, se duhet të ndroj paket dollapin, po më duhet të hap vën, se është mbushur shumë, dhe nuk kam të fut me alë. Që po, do i marrë ato që t'i fut disa robat a drollës, që nuk i bejnë më, edhe po. Duhet të dalim, por që duhet të flej një radrolla, pas taj të dalim, bashkë të duhet. Fulle sa ina. Do vendos tani këto shpejt në për vende. So really you ain't gonna hit me back, yeah. Now it's all just you got me on blast, damn. You're over it, I've been done. We're so toxic, can't get enough. Go and say it like a mantra. You know what you want, do ya? Oh, hell no. Oh, I won't play the monster. No matter what you tell yourself. I should have known that we could never be friends. I hear you just thought we could, but we could never be friends. We could never be friends. We could never be friends. We could never. We could. Kemi ardhur në fund të videos. E di që ky vlog ka dalë pak e shkurtër, por që dua ta mbyll. Të hap një video tjetër ku do të bëjmë rregullimin e dollapit, mbase dalim edhe pak. Edhe, po, thashtë ta mbyll këtë vlogun e kortës, të themi. Bashkë shumë në video në radhës, shpresoj shumë që ky vlog të ketë pëlqyer. Deri në video tjetër, unë uroj të jeni mirë. Muah, ju puth dhe ju përqafoj të gjitha. Shihemi në video tjetër. Bye! Bye!